Mën nevoj, ata për largimit cilë po shkatron Shqiprin, mjekët, mësuosit, policët, ushtarakët, përfitoj një rritje 1.5, 1% ose minus 1%. Një akt i tillë është jashtë çdo imagjinate. Një cinizëm i tillë ndaj punojësve të këtij vendi te i kalon çdo çak. Kam qenë, jam dhe do t'jem gjithnjë për rritjen e rrogave. Kjo nuk ka diskutim. Në qoftë se ka një faktor shkatrimtar për këtë vend, ka qenë ngrirja e rrogave. Por, sot kjo fars, kjo akt, në cilin rritën dyfishohen rrogat e zyrtarëve më të lartë, dhe rritën me 1% ose zbresin, dhe ja u them një gjë, që kjo është për llogaritja me inflacionin e instatit, se po të për llogariten me inflacionin e Eurostatit, ju garantoj që rënja është edhe me madhe se kaq. Pra, dje kam insistuar që ky proces të filloj me vendosjen e minimumit jetik. Vendosja e minimumit jetik prej 200 eurosh e përllogaritur në mënyrë të paanshme me specialist kompetent të fushës nga avokati i popullit, duhet të ishte akti i parë për t'i dhanë përgjigje kësaj situate shumë të rëndë të krijuar, këtij mirimi të frikshëm të krijuar në Shqipëri.